nga gjyqtari Çaka. Ai vjen në këtë moment. E para nga mesi nis Prishtina. Gjoni me njerë për para. Kryeziu për Otos Gjonin. Top mjaft i mirë. Del në kundërshtim tani skuadra e Prishtinës. Otos Gjon, lëvizje mjaft i mirë. Gjon vazhdon me tutje. Otos Gjon. Topi devijuar. Ishte rrezikshme kjo për shojmë edhe njerë në zinim të nga taksuar. Gjojnë kranë tjetër të Yll Hoxha. Nuk e po mjaft aktivizuar deri më tani Yll Hoxhën. Në depërtime ti shojmë tani kjo top në zonë. Mundësia! Sa afër ishte kjo për Derim Krasniqin. Edhe njerë në zinim të nga taksuar. Qfar pasimi nga Torasa. E një top tjetër tani për Sorsën. Mundësia për Arkemi. Për një gjithë të tilë. Në qender. Goditja e devijuar kësa radhe nga plana. Për sëri është Blerim Krasniqi, ai që po të ndonë të arës. Mjavë bukur e vrejnë, sot është ta në qendër, Dabiqajnë. Goditja tjetër me koke, Blerim Krasniqi, kësa e radhe përfundon në duar të Ardit Nikës. Ai topi gjatë i merit për kundërshtim drejt Blerim Krasniqit. Krasniqi në duel, Krasniqi insiston dhe realizon. E thamë ka filimin ndeshës fiziku i ti. Po i kryon të lashe brojtës e skuadrës e Prishtinës. Një gjë t'il tani u dëshmua skuadrës e Gjilani Skifterat. Ja, shojmë edhe njerë momentin. Si shtyu për para. Edhe më pas, goditja finale doli tjetë fatale. Ja, qfa lufte. Më pas, goditja e Nikës. Ka pasur loj me dorë. Progni, edhe një topi në zonë. Dabiqa edhe tani. Reagimi futbolistëve të Gjilanit, Bujar Plana. Në zonë reagoj dhe kërkojnë penalti. Ky është e momenti. A momenti është shumë i dyshimt. Nuk me ndodhë shumë Çaka dhe e dërgon në pik të bardhë. Gerhard Progni, njëset për para, Progni i sakt. Nika në anën tjetër, topi në anën tjetër. Ja shtrore goditja, definitivisht. Nuk arriti ta lexoj kohën Nika. U hodhë në krahë. Ka mundur të jetë 0-2, por goli i Blerim Krasniqit në pjesën e parë. Drejt Krasniqi, gjen Kryeziu, mundësia për goditje. Pret kësaj radhe Arjon Imeri. Drejt Krasniqi, gjen Abazin e njerë, Harkimi në zonë për Mankendën. Por tash të zbrazët. Ja, ishte jashtë vendit të ti, i mere dhe kjo. Topi gjatë për Otos Gjonin, i sakt është Otos Gjon! Nuk arrin të realizoj Prishtina dhe në këtë rast, pa besueshme. Bëhet gati në kuadrimi, tani i futbollistit Sulej Sadam. E, këtu, derisa bëhet zëvendësimi, bie tani goli i dytë. Për skuadrën e Gjilanit nga qendër mbrojtësi Arbër Prekazi. Asistues Progni. Vetëm qëndroj në pozitën e ti Prekazi u laj lirë. Ja shini, as kush nuk është duke e mbrojtur. Musolli, levizi mjaft e mirë e ti për balë zyvës. Musolli, për etë kësa e radhe Ardit Nika Krasniqi. Në zonë, Sulej Sadam më ndohë të profitoj tani goditja e Zybës. Ndalohet dhe futë topën në rjetë, realizon që ndrim Zyba. E tërë situata, ja e para. Të parën e ndali Tomislav Sorsa. Ndani në kërcim dhe realizot edhe goli tjetër i Prishtinës. Tani është Otos Gjon me golin e tretë realizuar. Minuta e 80 e ndeshjes.
Lëshkajnë ishte në regull të saj për këtë pozitin sa shlojë, po edhe në të dytën pasi Yll Hoxha e ka mbajtur në lojë sulmuesin e Prishtinës Otto Gjon në pozitë të regullt. Po Shnjaku, edhe një tjetër top në zonë. Sulej Sadam për Otto Gjonin. Goli realizohet, por ka pasur lojë me dorë para prakisht. Shojmë në qërim të nga dalësuar. Në prejës, si gjithë një Endret Krasniqi. Goditje direkt e ti! Super gol! Super gol nga Endret Krasniqi! Para zot, sfida në minutën e 91 në kohën shtes. Goditje në perfekcion për ta mposhtur Arion Ymerin. Nuk ka më kohë, thotë gjyqtari, përfundon në barazim ndeshja në mes të Prishtinës dhe Gjilanit.